Në vitin 1976, unë u arrestova për takime të turistët anglisë dhe bërë një pajisje kanaçe që më kap stacionet e huaja televizive. Popli shqiptar shikonte Italinë, program italisë. Më kanë majt 7 muaj nën tokë, në një birus të këtij të madhësi, e rrethuar gjithë me mur, nën tokë, në kushtet e më shqerëzore. Përfituroni, mas 7 muajsh në kushte këtij qenjëzore që u nejtë gjatë kohës së tuajsisë në degën e punëbrënshme të Burrelit, të policisë Burrelit, aty un hyra 70 kg kam dal 43 kg, që ishte më keq 2-3 herë më keq se sa në kampet e përqendrimit nazist. Në këtë muze nuk flitet për rolin e gruas të persekutuar, që ka mbajtur familjen, që ka pasur djalin, burin, nipret të internuar, që kanë qenë heroina të vërteta të asaj historie. Që ju të nëndë gajtë me 100 e 200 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 e